Gjurëmët e bojës dhe zjarit protestës e 11 majt ende nuk janë fshirë nga muret e Krye Ministris, ku policia ka vendosur gardin metalik mbrojtës për tubimin e radhës. Një tjetër protest komtare, opozita ka lejmëruar të zhvilloj pas dita në sotme në orën 18.30 dhe në planin e ruaj tjesë rendit, pritë të angazhojnë 1.700 efektiv policie në teren për mbarvajtjen e protestës. Një qytetar i veshur me jelek të verdhë është ndaluar nga policia, ndërsa po vendoste disa parula në gardhin metalik para Krye Ministris, në to shkruhej, ndalë gjenocidin dhe shpërngullin masivet popullësis, mish përëndimor kontriboni për kombin shqiptar. Ndryshen nga manifestimet e më pashme kundër Gjeveris Rama, këj sotmi du jetë një marshim proteste. Qytetarët janë fëtuar në këtë protest për mbrojtjën e demokracis dhe shkëputjes e politikës nga krimi, si garanci për zjedjet e lira e të ndershme dhe i qeverisjet përgjeshme që punon për mirë që njën e qytetarve. Në këtë manifestim, mungon sekretari organizativi Partiz Demokratike Sahid Dolapi, i cili po merë trajtim intensiv në spital për plagët e rëndët të dhunës. Sahid Dolapi ka që në gjdo protest, pik kontakti për policin, si që kërkon ligji, ndërsa sonte do tjetë sekretari i burimeve njërzore, Ervin Minarolli. Në njoftimin që Partia Demokratike i ka dërguar policis për marshimin e protestës, u ka kërkuar punojnësve të ndërshëm të policis së shtetit, që të mos bëhen pjesë e provokimeve dhe dhunës së palishme kundër qytetarëve. Policia e shtetit në mënyrë të përsëritur ka kryer akte dhune ndaj qytetarëve në mënyrë kriminale me urdhër politik, për të cilat Partia Demokratike ka kryer kallëzim penal, thuhet në letrën e sekretarit përgjithshëm Gazmen Bardhi, duke iu referuar kallëzimit të pak kohëve më parë për përdorimin kriminal të gazit helmues kundër protestuesve paqësor.